ta shohim Efin në ekran në shtator. Efi është banorja më e komentuar e Big Brother VIP Albania 2, po qëndron në heshtje këtë verë dhe është në pritje të projekteve të reja. Her pas herë në rrjetet sociale është pyetur nga ndjekësit nëse do ta shohim së shpejti në ekran apo jo, ndërsa Efi ka qenë rezervuar në përgjigjet e saj. Për më tepër ajo ka pyetur mbështetësit se ku dëshirojnë ata ta shohim më tepër. Është shkruar se në shtator Efin do ta shohim si konkurrente në Dancing with the Stars, ku është një format që do të jap Efit vëmendje dhe të shërbesë një trampolin për më tej. Por ku i dihet, më vonë mund ta shohim dhe moderimin në ndonjë emisioni në Top Channel, teksa për fol fillimisht se do të drejtonte emisionin e dashurisë, ku tashmë prezantuese është edhe Bora Zemani.